dhe u thyen heshtjen si qaron për plasjen e fort me Antonellën. Largimi i Adeut nga emisioni shkaktoi shumë buj duke qenë se erdhi fill pas për plasjes së tij të fort me Antonellën. Së fundmi, djali nga Kosova ka sqëruar të gjitha sherrët e tij. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Me dy vajzat në studio, ai u shpreh se Antonella është një vajzë shumë e mirë jashtë programit, por sa po hynë në studio, transformohet. Unë nuk do doja t'ja nxjerrja ato palarat Antonellës, se nëse e një ato jashtë emisionit është vajzë shumë e mirë, po kur futet aty, ndryshon personaliteti komplet. Nuk e di se çfarë ndodh me të. Jashtë emisionit, Antonella është në gjendje të falë zemrën, si person shumë i mirë, tha Deo. A i tha se nuk ka komunikuar më me Antonellën pas debatit, por nuk përjashton mundësinë që pas përfundimit të emisionit të mbeten mish. Adeu tregoi se nuk ishte Antonella arsyeja e largimit të tij nga emisioni, sepse ai kishte bërë kërkesë për largim përpara 2 muajsh.